Erzeni, cili ka bërë me gjithmonë të një, le të themi, fazë të parë impresionuese, duke e mundur edhe Partizanin dhe Tiranën. Erzeni që natyrisht futet në fushë çaj tuaj aty në ndomat e zhveshjes. Si karikon këta lojtarë? Thjesht të besojnë dhe vetja, të kenë respekt për vetën e vet dhe për kundërshtarin njëkohësisht, por të besojnë sepse çdo gjë mund të arrin. Kush lojtari më i mirë? Mendoj që grupi ka funksionuar, shpresoj që të funksionojë, më është vetëm fillimi. Do kishe qejf që të binte arbitri Birbili të fundit dhe të ishte në këtë pozicion të kampionatit, siç je tani dhe ta mbyllë tabelën edhe një herë rind. Lutem. Kur tha një foli një miku jon, po sigur tha të bie pandemia tash i tha dhe ndërpret kampionati, tha Erzeni është bërë Europë, kuptone?